për shembull, dumi po Galicën si një qytet, që me thonë si do fshatrat mëdha, se Galica është edhe një fshat në zonë, çështë ëh, se kemi kontribu për atë dhe ato nuk e vënë dyshim, sa orë ka që nevoja dhe prapë jemi të gatshëm me këta mashkull që jemi, ti dalim zota dheu, ti përgjigjëm pushkës të armikut. Unë e ku pasi si me dashmi për qa Drenicën. Drenica e po marrë Kosovën, ku kanë qenë masakra. Unë nuk mund të tash edhe parë nuk kisha mund të mi bëhë këto kërë, ma mirë më varrosh për gjallë se mi bëhat sen. Fshati Galicë shtrihet në kodrat e Drenicës, rreth 15 deri 20 kilometra larg qytetit të Vushtrisë. Një vend që dikur frymonte jetë në çdo cep të tij. Këtu është vendlindja e Azem Galicës, një figurë që i dha zë qëndresës dhe krenarisë shqiptare. Në atë kohë, fshati ishte plot gjallëri, shtëpi të mbushura me njerëz, me zëra fëmijësh e me punë e shpresë. Sot mbetet vetëm hija e asaj jete. Nga të gjitha ato shtëpi, sot kanë mbetur vetëm 10 prej tyre që mund të gjesh njerëz brenda, të tjerat që ndrojnë të heshtura, dyer të mbyllura, dritare të thyera, obore të braktisura që dikur gumëzhinin nga jeta. Është një zbrazdësi që nuk përshkruhet lehtë, një mungesë që ndihet në ajër. Banorët janë larguar me vite, disa për një jetë më të mirë, disa të shtyr nga kohërat e vështira, dhe çdo largim ka marrë me vete një copës të shpirtit të fshatit. Sot kur ecën në Galicë duket sikur dëgjon jehonën e së kaluarës, si një kujtim që nuk do të shuhet kurrë. Fshati që dikur ishte plot jetë, tani qëndron në pritje, në heshtje, duke ruajtur historinë e tij dhe duke pritur ndoshta një rikthim që ende nuk ka ardhur. Përshëndetje të nderuar shikues, mirë se po takohemi me një javë tjetër të emisionit Në Votër. Çfarë kënaqësie e madhe për mua, po e them në secilin emision, e vazhdoj ta ritheksoj që e kam fatin që të udhtoj nëpër vendet e Kosovës. Realisht kur e mendojmë Kosova, ndoshta themi që është shumë e vogël, por ka fshatra që historia nëpër to e bën Kosovën po aq hynore për edhe atë sa është. Në fakt po mundohem që të zgjedh fshatra vendbanime jo që të tjerat nuk vlen, por që janë disa vende specifikisht që historia i ka bërë edhe më të lavdishme, nga njerëzit, nga historia e luftës, nga ata njerëz që dhanë gjithçka që ne sot të jemi këtu të flasim lirshëm, të udhtojmë lirshëm. Sot e ka marrur rrugën për një vend që realisht edhe për nga emri tregohet që lidhet me një njeri shumë të madh të popullit të Kosovës. Po flas për fshatin Galicë të komunës të Vushtrisë, e cila është pothuajse gati në kufi me komunën e Skenderajt, por gjithsesi dikush i thot edhe Drenicë, edhe kësaj pjese. Me 22 prill përndryshe është edhe përvjetori i vdekjes së Azem Bejtës ose ndryshe të njohur si Azem Galicës. Jo rastësisht zgjedhë këto fshatra, sepse në periudat ku ne po jetojmë, realisht jo vetëm lufta e fundit, po në base mundet me mohu edhe po mohohet përmes veprimtarive e aktiviteteve të ndryshme e gjithë lufta ushtrisë shqiptare të Kosovës, por edhe viktimat që sot nuk janë pranë neve, por ata të cilët kanë përjetuar e dikush nuk i ka familjarët e tij, sot e atë ditë dhimbja është ende e pastër si loti, le të themi. Për të mos u ndalur tek gjërat negative, emisioni dhe tema që unë e trajtoj sigurisht që është jeta e fshatit që zhvillohet nëpër vendbanime dhe sigurisht që historia
nuk duhet harruar, unë e them pothuajse në për secilin emision, andaj gjej shkas që të vizitoj këto vendbanime nga këta njerëz që kanë dalë e që kanë dhënë gjithçka për lirinë e Kosovës. Për ndryshe, për fshatin Galic si vendbanim, me qenë se jemi këtu, njihet prej vitit 1455, pra si vendbanim i vjetër. Shohim në për Galic emra rrugësh që janë shumë të veçanta. Në fakt, një pjesë ja vendosi vetë Azem Galica, po bëhet fjalë për rrugën Arbëri e vogël. Çfarë ka dashur që thot ai, në fakt ka qenë veçantia e asaj kohe. Për ndryshe Galica, nëse vim tek periudha e luftës 98 dhe 99 në Kosovë, ka qenë edhe si bazë e ushtrisë shërimtare të Kosovës. Nga ky vend, gjithsesi i takoj vitit 1998, kemi mësuar pak po historia se çfarë veprimtarie kanë bërë këta njerëz që Kosova sot të jetë kjo. Asune nuk e di, por mundohemi që të mësojmë gradualisht se kush me të vërtet ata janë. E aktualisht jam tek memorialit, tek kulla e babait të Azem Bejt Galicës, por jam edhe tek varrezat ku pushojnë edhe trupi i Azem Galicës së bashku me bashkëshortën e tij luftarake Shode Galica. E gjithsesi dua një minutë lavdi që të bëj për ta dhe pastaj të vazhdojmë në pjesë tjera të fshatit. Krenaria atyre që i takojnë një fshati me një emër të tillë e krenaria atyre që i takojmë këtij populli të Kosovës. Të vuajtur, ndoshta gjithmonë me sfida, por gjithmonë krenar që i takojmë kësaj votre. Shihemi vetëm pas pak sot me Dinin në fshatin Galic. Për të nxjerrë qiton, pe bojna një bisedë veç për fshatin. Kush është për Jo, veç për fshatin të saj më shumë vetë. Çu është bota emrin? Nazif. Nazif mbi emrin? Halili. Halili. Nazif Halili Galic. Tash po të ves niva që a mundesh me ecë ka pak? Po. Hajde, do të ndihmoj edhe unë ty. Jo, çka nevojë hiç. Që ku bëhet ai vllau pa vjen. Çire kam gjik nga pa vjen. O, vllavi Bacit Nazif. Ramadan. Ai ja çushia. Çeki, a be djali ky çer shtoll te lop. Djali a vllavi? Djali vllaut. Çfarë thon do të këtë vllavi tash çushi. Ai mirë, ai gjall, ai është nash. Apo Leoni, çush po ec puna? Shneta mirë. Ani shishur. Shishur gjall rahat, mirë. Apo Leoni shpikalane. Mo lodhi jo, den kry mirë, jena për të kresë. Vallahi den kry po. Ja, dej çato mirë puna. Mane jo. Jam Valdeti për ndryshe e bëjnë një fare emisionin. Mirë shqyqër. A për gjë? Unë e për fshatën e këmë thonë. Edhe, nështë ke po, i këm të farë qëllime ka pak mi promovu njerëzit fshatnat për qëllimet mira, Baci Nazif, mësë jo pak maj vjetër, nështë pak për historinë, mundet më kalëzu. Vallahi për historitë që tashit, po se kom harruar. Ja, për atjes për të kthejme, para kësër vjetë. Nështë ta mujna. Mund. A e thuj rovsh, ku bet? Ja, e së nuk përnë. O këthyja? A u këthy?
Lena me pasin Nazif, 2-3 Ha, hapë decëm të kam mujë. qytë. Kice me unë shtollë ku i kam dhe në këshirë së kice. A po vjerë? Respekt, po qështja pa tjetër, Vili. Nëse se Me gjithë shef, pa tjetër. punue. Më stanoli punën, falemderit shumë. Hajde ka dalecëm. Jam me Baci Nazif, edhe një knasësi shumë të modhe, nuk e di Baci Nazif, po janë nisi kështu sefte. Fol. Ku po shkojnë përkatune që të traditat e mikpritjes, shqyqyr në kanë me të halo. Po, Allah. Me orë dikush ta qelë derën, Vallaj marrë dikush a ban pasha zëtin ta qelë derën, s'ki mirë pritje me thonë hajde urnohin mrena, se s'ta pret, e pse më rëndë rëj kështu? kanë ru me të përpashver, kanë ru shumë, Qysh shumë. jeti për veti, kallëzëm? Mirë jam për zuti, mirë, A, vallaj po, më 80 vjeti kam. 80 vjetë. 80 vjetë ta na komponuan shkritërët plumit zveçan, Opa! po në So vjetë? treqa zveçan, 22 vjetë. Sfida so dush? Oj, mu knaq kejt bre? A mu knos pe thu kështu, a... Shpe hjeka! Ala s'ka mune jam. A dyshur se ju zakonisht kur thëni i kam 80 vjetë, si mi pas 300, i kom një dhëtë më shumë që Jo, qash të qërët tash ka punat. E vërtet e që keni, po mirë bëllë tash nuk ka, diçka lezet lak nuk ka. A tanat mirat i ka qu perenia, i ka qu, po lezet lak s'ki. Pse po bjem fjara s'ki? Se s'ki shkon të vlau, thu, du më shku të vlau, hin ja 5 minuta rrin, e largohesh. Baci Nazif, që ti i ki 80 vjetë për një me, ju i keni mbjetu loj kohë, edhe luftës, Po. edhe qysh keni mujtë, buke kërpe zamër që thot një fjallë. Valla. A mund është me e diti për një me pse ndroj që i ke kohë qështu? Pasha zëtin po të kalëzë pse rrëj se i ka qu e mira pesh. Pare bal, Me hargju sot mujna? me hargjiu sa të muna, respekt s'ka, hajt dil. Respekti ka hu, Baci Nazif. E mu krejt, s'ka bre, e vladit e baba nuk ka respekt, ti peshe, shka ne e qelë derën, thët pasha zëtin, thët jo, burë, thët vallaj, s'ka me kon me nejt, pse 5 djemi kam Gjermani, ty bën njerë kush ma qelë derën kur. Ti? Jo, unë po nisi po A, thojnë. lafet e kështu? Lafin në kafe që rrina. Allah me ma ketë shmo, nuk e di qysh mu bo. Nona vetë qashtu e ga të edhe e thot, i kam djemt, me qikat ka vinë ma qelin denë, se zenë kush me thonë, qysh jej nonë? Po qfarë më mërë për zenë kush valloj, tha më vetë bile. Jo shpirti jam. Më djallë. Jo. A me të vetë pak për këtë fshatin e juv, a i një konë ma shumë banor, ma Ja. herët, a i një mejtë ma pak. 70 shpije na konë për para. 70 shpije, pe 70 shpije për të me thonë mas lufte, sot 14 shpije në Galicë. Se më rëmera o kështë? Po ka që mu hik, me dalë, në shërë, ma fort pej ngëjnë tash gratë, burrat jo në mjetë bubreca tash. E gratë qysh po dojnë vetë. Po edhe ti e ke në Google tona diçka. Vallaj në atë ko, e kom ngojë, veç sikur sa dja. Edhe sa den nga jedhone qysh jo, E po qaja s'ki qarë 50 vjetë martes me to, duhet me ngu, pa tjetër. Sa fmi keni? Po, Sa fmi keni bo bashk? i kam 3 qika, Mashallah. edhe 3 djemë. Me jetë gjatë, i 2 shala. djemë i kam jashtë martum, kanë fmi, si ata në atë vend, mirë bëllë. Mirë shumë pasha zotën. So dush? Sa dush? Ja, so dush. Qysh Allah je? razolla. A je mirë? A je zollë? Pa je mirë bre ba, që shie? Pa plakësh. Anë djetë zëtët që qyri mas fori. Baci Nazif, më të vetë pak për fshatin e ju, ndoshta u brakte se e kën njerëzit, po për 80 vjetë so mund është me majtë, e di që mohni pak me emnin e Azem Galicës. Për para e në konë shpijat, këtë dhamë. Dhamë e në konë. Prej 2000 se hanis në ndrejqa? Njerës ka pas balë, e mbasi u nërëqen shpijat, mbasi u shtru kjo asfalt, po të hjekën njerëzit, po dalin në qytet. Pse po dini për në qytet? Po dalin për hak shkolla o mangat edhe për punësim. Po i pak vëlla për qëta dhe shumica e vendër që ashtu pja bojnë, po... Shumica. Aje- Ti këqyre krejt të shpi këty në shatin të në Galicë, ka pe gjitha të shpije që në konë, tash 13 shpi, 14 shpi nuk janë. Pse s'janë? Pse haki po doni mu përsu mangat, fëmijën mu s'vejlon sa katë që kur na që i ke alon për para. Pa shkollë, pa kur gjo. Po, a ka ndodhë që ti me shkum pun kejtës edhe kom? Unë e pe këty të kam komecë, se këty e në vajtesh. Një sahat kam komecë, edhe ka përvakia 15-10 jëmë dalë pej pune,
autobus dhe në ushtri, pe ushtrije, kom. Tani, që dhe më thonë. A sot, djali jem, pe këty dhe të ina, ke pa të për që ina. Po. Ja, vëllaj, së mëj metë. Po shkaj, me kerë. Ani mërë shka me kerë. Veç ma i shnur që je me ezë, bra babë. Pe kerën Po kerë. të që ty i bënëm këtë gjatë metra rrugë të ecë, këtë gjatë shumë. Po mund me ecë dhe më Po thonë. mërë qëshja. Po A mërë. përdori loqe? Po. Po vitë sa me i pi. Ka dole, qëtë për punë të loqe, unë 2006 ju më operua në Shkup. Pe damarët zemrës që më operua. A po, a? Mos këm pas kur problem. Kur, hisë këm pas problem. Që ato i pi dyre, njën sabah edhe në aksham. Mirë balë, kur s'këm pas problem heq. Me të vetë pak Fol. për luftën e fundit në Galicë, Aha. për mes. Aha. A mon mena ka hjek ky fshat fort për luftës? Për luftën e Natë teta, natë nënta, që tash natë. luftën e fundit, ne jena konë na shlanë. Në shlanë këtë po. Na shlanë jena konë aty, edhe ushtria jonë, tha tërheqnim se pasha zëtin, po vinë policia. Ha, po ku më tërje, ku duhe më shku tash o burë. Ka t'ja jam zëti. Dollum, pe aty te ku më erdhëm, këty në shatë ku vina, në shatë kërkush heqja. Këtë ishin dalën. Male, fusha, në qavicë. Hajme deta, qa me bo? Dola edhe unë dola me dëshesh një dola në malë që atje, nejtëm dekte e në aksham, erdha në shpe, e mora do bukë, qysh mujta, edhe ata bukë bë një kusherit tem, ata shkijet ishin konë në tonë, ka janë, atë në të kodën, në tonë atë. Hajë miftari, hajë kusherini jem, babad lazën i kam, ku po gjujnë pe atit, ma të blinda. Ku në vëshdirë kam i marrë dojë, është një farë këroni e kemë aty. Ku të ka ra, fisheki, piu! Ma kajti në unën me, ty me në kirën. A pështu e tha që ja veç lastikën, të te kanë bumë. Që janë o thash lastikën? Lastikën apet lihet? Veç let nuk e keni kalu heq. Ja, më tani marshin ljap. Qa kanë pasë në shatë? E marshin ljap, e marshin shkijet ljapt, e qëtëshin kamion, traktora. Qëshin tra i poshëm, na pe bregat e lanë, që ka bregat e mo? Pe atjet i poshëm, bollicat ja këshin në nauti. E marshin e qëtën, tep në trakt. Këceshin shkretat pe traktor e rashin tëk. Letë se keni kalu heq. Kush më bëllë, që kon letë e, vëllohi me nërë pa te, s'ka pas letë e, mu letari dalën bjeshk. Shasherit e ka vëllohi dinit e kënë të shavit, s'ka dinit. Një me dule një hangër dreqin të shavit, atje tari u mëtën dhe atënd. Një djali vlovë teme, njoj kushe, tre të kusherinit, veç 4 për këtyt, atje një atje në altë Ramadanisës, i thujna, 5, ja mëtën. 5 shkjet, që ja mëtën shkjet. Po familjen tonë nuk ka bo, nuk ka Ja, prek. jo, ka prek për dërsi, vlavën që kemë vlavë, ja pa tërmy djallin. Ka po, a? Po, Allah, në qitë qavit që kanë mytë djallin. Që tërsen s'po di që abjo thonë. Jo, që me thonë, po, përveç punës që pas ke bo ti në Zveçan, a ke pos lëp për para, a ke mojt, a mon tash haloa? Ljopa? Lëp, bakti, Po, dele. po, kanë mojtë, shoti unë kanë mojtë. Që ky djalli vlavë ke, 20 copa i kanë shtallë. Nga po, a? 20 copa i kanë shtallë. Të kështu tuk e punush me bujtësore është. Tukë e punujnë, tuka e zash ma pra pa buk nuk t'len kur. Që Ja, kjo marën se ja, Si pa. ti është punëtor edhe pe gurit në zemë Vëllohi shka? pa buk nuk t'len kur. Që pe që ka një skuha mu në zetë, që se su do ka zgrunit, tash qërë, që me herë, që ja ka qitë plen, i ka dhonë, ndiju me në herë. Apo më në shmejec? Po, mërë që Kur të më thush ti mu këthy Ja, miro. E, po. Jena të shku goti te kula, a mon men në i sen për këta ju? Kallëzëm që ta shkojnë atje, shek kimi po vetë, kur konë lufta e dytë botnore, që u konë, e shenë vërmatësir që i ka shti aty. Po. Plot. E, ku me detë. Allah të kuft. Me pasi në Azem po shkojna edhe një herë, tek 2 varezat e Azem Bejtës ose Azem Galica. Azem Bejta, Azem Bejt Galica. Azem Bejt Galica. Bejta ka qenë baba i Azemit. Po.
Po i lëmë pak po me të shotit edhe po takomi edhe një herë tjetër atje. Mirë që po mëjshë me jetë vëlloj shumë mirë. Po për para konë, vëllaj, për para tani këto darshmat që bëjshin darshmat. Po. Ho, një javë ditë për para. Një javë ditë për para u të bëjshin. Hangshin, pishin. Hajde qysh për ja bojmë, kanë për thirë, qa po bëhen për nestra, krëshi. Dalshin i thjeshin. Pa, i thjeshin që është të mike, daja, kusherinja nekne. Tap, u të bëjshin kjerët e mluta, me qylyma. Qarate. Po. Nusën tonë me shka ke morë? Unë e ku marrë me qylymë, Me qyllë? me kertë kole, Ha? e ku marrë nusën A ke teme. posë kërështë që heq? Po, vëlloh, edhe 2 porë të pona i kum pasë. Po? 2 porë të pona. Ka ke pas gëzu shumë. Ha, e këzu më për. Edhe bashkërtën e ki gjallë halo. Po, vëlloh, 70 edhe e ka. E, masa nej, hajde, dojmë shku me marrë, për haj këvët, ku bënë gati kretë me të pona, me të ratë mirë të zotit, bullat në kerë, kërëshit, knena në kerë. Po, jeshi ka pas. Jeshi ka posë. Jeshi ka Sot pas. kërkosh mos po bënë. I bojnë restorant, po i msheli u Sot, shpia. sot, ja, më si merë për shkojra në restorant, si thu ti, veç më si merë një thvinë me veti. Po janë, po ke për ma qef ka thvinja, se në ty bën një mushtë. Ti asë që është me këcy ty be mo? Jo, Asë valla, mune e është. thvinja kanë qef. Me këtyje, me luë. Po ta mërmenja, s'ka Po. qka të. Eo, pasha zotën, me të pastirë më të veta e atës të kisha zatet ka që. Aha, po që këty është se sa për kështu për burë. Ta është i shkolla jonë, ka pas për para 500, 550 në zakontaj ka pas, ke shkolla këty qonë, Po. në Dubovcë. Apo vjen qaj kënjena një. Ja, po shkën anej, valla. E, mirë bëllë, ta është ju me të shkolla në klasë, ka 2 nxonca, 3 nxonca. Au. Edhe në beqe që ashtu jo. është ideja që tash, ju generata që jeni pak ma vjetër, i sholla jetën i gatë, po shkëni, masani kush Aha. në mejtë, që më mshelë fshati krejtë. Ja, qka, ajo po duket. Ajo po duket, rëlloja, po duket. Komuna, Krejt të shpija, përshe, krejt thot janë. Po që e që atje. krejtë mshelë, vacë në zifuni poshë dhe anena, më dëkë që jenë mshelë. Ja, ja, mshirë krejt janë, s'ka balë, krejt mshirë janë. A të thanë ty djemë me lëshu katunin, a të dhanë idejet i the ju. Pasha zëtin, djemët me të kalëzut vërtetën, mas jena këthy për lufte, thëtë babë, thëtë me konë me konë këshu, thëtë me dalë në shërë, para hak thmive, thëmë qërë baba nuk ju nalë, pra ju mune më shkuve. Shkani ku dëni? Shkani ku dënë, ty i bënë mojnë shërë mërë nuve. Ajo shlirë shkani, unë rri me plakën tëmë, ju shkani shërë shlirë. Ata shku në Gjermani tani. Pengës, nuk ju baj pengës. Ata shkoj madhe në Gjermani. I dyti, ky maj vakli edhe ky në Gjermani. Qështu? Edhe për i përshëndesim, kështë na sheni. A, me përshëndet në të gjyshtë, jo. Këto janë vërë malsive. Luftës dytë botnore. A shkojmë ka dole? Po, pse jo? A dole maknina. Po. E që këhën, këgja do emna. Që kreti ki të shkrum aty. Po. Kreti në shkrum. Ka mos, ka i kanë zonë lufta, kreti ki këtë të shkrum me emën, bë emën, kreti ki që. Këta të Ljubovecit, Po. këta të Mikushnicës dhe këta të Galicës. Që, kreti ki. Qërë. Në vete në arbërisë e vogël me 15 korek, 1924, ronë në altarin e lirisë. Do më thotë 1924 s'ka. E mërë e ranë. Qërë. Qërë që da më thonë. Qërë që da më thonë. Për gati 100 vjeti pas kanë gati. Po qësh. Qërë për para që ty ka posa se mbeta kullën. U konë babës ti tani e ka... Nga më të unë, e babës ti, jo, po azemi drejt për drejt e ka posë. Këta, Po, këtë kullë. kullën që ty ka posë. Edhe ushtria Sërbejën kona pishet Atenën atonë. Po, Ku e ka në gjuhë këtë, ka krisit të pe i Rozidit, pe i bërtet Azemi Halit. Ajo konë i Ljubovecit. Aja Haliti konë Ljubovecit. Shpije mira, ta burrat, mirë konë. Dhe ta din qka, të zhumponi të bërtet buria, hajde le në hysh një tina.
Që bagi, hajde, lene që në tjenë se azë mbeta burrë qysh kanë thonë burra zganë ka kakon. Hajde unë që qko dikon. Hajde ullëm ku dush. Se ju shërdova. Ja Allahe, për marak më në kalëzen. Po që po di, valla, i kom harrua burrin. Bacenazef, ja, nuk i faj se mosha, a ujmi këtu? Kom harrua, jam, valla. Bacenazef, Fallo, në fakt, kur i përmenëm këta që kanë dhonë për luftën që shka e është Azem Galica, nuk e di se po i përcjell lajmet edhe po du me të vetë, pak se kur i ka njëri dë vjetë është si kur mi shkry dë shkolla, përca dë shkolla. Po dolin ka pak po e mëhojnë luftën e OÇK-s, disa njerëz, Po prom t'je pa atje që e dalë televizor. Dul protesta dje o moj. Realisht i kanë mëhu disa prej viktimave, qysh, qa kishe me thonë ti për qëta njerëz që munohen me e mëhu qa ka hik këj popull. Një rasisht e kom zgjedh Galicën, ka vende plët tjera, është Qerezi, është Izbica, ka plët realisht që kanë dhonë shumë sakrificë. Valla në Qeres këshin kanë bëllë atje, bëllë kanë bëllë të nave që dhe në Qeres bëllë. E pe, ku jena shku në pe këty në Galicë atje në Qerez, qa më shku, bënë e sap, gjinjën e nënës vetë, ja këshin pre, e këshin qinë thejrë, shkijet. Ku shkojnë ba njëna pet 40 dektë. Që i ke po me sy të? Me sy vetën i kom pa burë. Për zi gjysën me kalzu, ka shumë, pësi, aj me detaj. Tani pe atyit në Qiqavicë, po këcej tash po dalë në Qiqavicë, shkumna me marrë tëndë, i pa tërmyt atje në Qiqavicë, i thujnë atë pusat e thive. Aty kur shkëm, qave po, apo dënë hje krytë, me nërë me thonë dhe vetën që ja kish prej, dhe ja kish nëzirë gjepa në kuka, e shti. Po s'po mu e morë me kalëzuja. Njerë nuk përdu më të thy se edhe kur ti kujtesh vëlloj këqa ngushtim këtu. S'po du me Folën qia ato, ne. ja. Po, ç'keqa po du me thonë më rëndësi që ky popull ka vujt shumë Bacenazef. Ju e dini mas Ka vujt vëllaj edhe sa do t'u vujt. Tu vujt pse? Po t'kallëzoj vëllaj, fukarallak. T'ja peshe që po vjen aj që pi jap shpija bre pe arambjam. Halil Kastrati. T'ja peshe. Po qysh je lokët atë mirë vallaj, po me ka një veç me Zotin, tha. Jam. Pa po mund është bënajt vetën. Vallaj, tha, po më duhet, s'kam qa baj. Pa po vjen kush me ta qirë derën. Pa sha Zotin që ku i kam derë shpish, këty nuk vinë ma qirë derën me thonë qysh je i hallu. Pa po mund mosh, apo ki qka hanë, apo ki qka pinë. Ja, tha, s'vjen kush. Ani tha, po vjen me mu, tha, po ta gjoj një banes, dikon të mirë, ki shok, aty bëllë me nejt. O kujtue, Allah, o kujtue. Thët po vi. Meri protesha tua qaki, po dash meri si merë. Protesha atje sa dush. E marrin ato me vete, e qojnë atje. E qojnë e shtinë, e pastrujnë, e lojnë e kretë, si janë atë venë. Ma zorë ti përprind. Kush? Valloj ti je i rinu këtë veç, qeq herë, apet koha jam, kalën dy qysh. Tjetra s'ka me respektu, kush me le. Po zban kështu me në Bacenazef, Po ti duhet be menu që edhe ti plakësh bre. Ne, po që aton s'përmenojnë, ana. Si e ti riti gjithë. Prindi jetë qysh të këqysh ti babën tonë edhe nanën tonë, edhe ata kanë me këqyrë. Qysh të shohin? Po valloj. Bacenazef, jam fort i lumtun që fola me ty edhe të takova edhe që ma qele dhe. Faleminderit vllaja, pse ja. Edhe banëm pak laf. Unë po ta që bële me të shli edhe mrena. Ja, djali vllau ta në më thiri me shku tash të lept atje. Po, pasha zëtë. Tu rrit nera e ishala shnetën e ki mas pori. Mirë, ishala mas pori e kem shnetën. Thët një fjallë, ju ples në këni lonë shumë fal. fjallë. Nuk ka mërnu sa ku mërnu, pas të tërna ishala e më shnesh. Ishala. Respekt. Me Bacenazef po pushojnë edhe pak e shihum vetëm pas pak të stalla lëve djalit vllautin. Ç'e pa temi? Po, jetoni. Te jetoni shihmi pas pak. Po i lëmë pak pomi.
E alloj dhe më shkyqaj. Ja, më së se i ka së zhjit e thu. Va, Mashallah. Mashallah. Ja, ju në mirë, pëse po të me do 2-3 pjesë, 2 herë kom apliku s'ma Të ka dha. thonë ke, apo a? Se 2 herë kom apliku më kanë rëzo. I kam një 25 të u pak e. Të thonë kesh, atje i pas ke pak kesh, a petë që tu pak Po, ja, këso mirë, po. Këto vete ke marrua? Ve. Edhe Alloj, si ka petë dhonë kush kom të rimë. se s'mallojnë se vjetë du me i disë vetë, një 2 krasë që pushtë kom të të u, ku i thëjnë afshon të një bëvec pushtë, du me marru vetë ati. Pak ma larkë shpis, Po po... ma la shpis, po s'ki qa me bo. 2 herë kom apliku, 2 herë më kanë rëzo. A janë ketë qumshtit, a? Po këtë qumë, se na shesëm qëpë. Apo a? Po. Ku peshet? Bil me jetë, në nërë i shpëshka se uve. A, një mirë bal, bili. Ka pak trekti që shtu. Po. E këtu na për katuna, për sheta... Ja, veç kështë pikës në bëllu se ka me të frizin atë që ishtë ashtë. A dihet arsyeja pse se zakonisht na për fshotra nuk e di sot ka rënë me po takoj njerëz shumë që thonë halos na kanë çuar ditë se s'tan plotësua, s'ke plotësua kërkesa, çka. Kërkesat e plotësojnë edhe me numër të leve, edhe me numër të ukës, po arsye nuk e di. E kështu me orë me po se zakonisht vine shojnë gjendjen, ta vlerësojnë a heq. Që si u kom veç kërë mi kanë qitë e refuzim, 2 herë i kom qitë, 2 herë refuzim. Pa arsye. Pa arsye, për çka s'kam zëshën. Veç kur arsye që na kënina me PDK-n aline ku me di që kanë... More, ti ai ku ti merr 400.000 vota le që jemi PDK ti du të me punu për popull tanë. Vallova po të kanë zë këta ka punu për këta, dikush i merr këta. Këta si janë banesë ai morën shtollat, na si mojna lep. Nuk i morëm ata si janë banesë, a merë rrim plumën ta. E po që kja të plos kërë të punëtori s'po përkrohet, masanena, apo ki yshim, që shqiptojnë? Po kina yshim me silazhe, shto po. Garanti, ti i fortë, burri fizikisht. I fortë. Po ai gore po bana, i thash pas nazif, a ke eci të në herë për në punë në vetë kom, tha valloh jo mytë. Tha ju të rritë po Britani, e vërtet pasha zotin. Valloh, s'pritaj moment se një vloj vukët ju shku Gjermania i si adajke, se me nejmë rritë numër dhe 50 se u ka kësme. Jetën, qërë se na tonin a rritë vëlloj edhe pej tomlit, po a ja vlenë më vlo me... Shumë ja vlenë, so o fitimi shumë i mirë. Të rritë në era. Se për pora këna shi tomlit me 18 cent, 20 cent e këna shi tomlit. Qëta shte kina, pej fabrike 2,43. Në fakt, knasia ma e madhe është që takoj në përfshotrat, generatat ndryshme, si që është e Bacinazit që tashme i ka bot 80 vjetë memorien e kotë mirë, edhe më tregoj gjona, po ka njëherë që ditna edhe më vjen shumë mirë, realisht që takoj edhe rini që bojnë gjithë shka për vendin e vetë. Ku ko ma mi në fakt, jam së bashku me Oltionin, ku po ullum Oltion? Ku du? A mujna, ku mu ullden? Hajde i zona vena që kënej. Në zënët i qasen. Pasha zotin Bacinazif 80 vjetë, më ka lëvëll a i sullav halja. Oltion, a mirë shumë. A mirë shumë? Po mirë shumë, po qëfar mirë e? Mirë bërë, mirë, rina që shtë. Mirë se të kena gjithë nga Galicë. Mirë se erdë, Drenicën e Madhe. Ju falënderit që i në ardhë me na vizitu. Na keni ndëru që në ardhë. Dera shqiptarët ka qenë gjithmonë që jeni për musafir. Kur të menojsh, Oltioni ka veç 13 vjetë. Veç 13, qka po hanë që jenë rritë më ka të shumë kështë? Drenicës. A qohëm nuk po mëj me lejtë, se unë shumë baratu, mi për rina që shtu. Skali. E djenë falemderit shumë edhe, une ju më bolje ka lest, po kur je një veni e dënë venin tanë, pa qore, edhe a i Mitrovicës e dënë Mitrovicën, edhe unë i Drenicës e du Drenicën, kështu që ja ku jemi. Oltion, edhe mas kamere, të niva realisht të full gjithë shka, edhe kure nive biseder me bosin që bisedova. Oltion, ti që sheshe Galicën, veç 13 vjetë, unë e di që të kanë kalzu shumë. Po. Gjyshi që e ki halo gjallë, po qka është Galica për ty? Tani folim për tjera sene. Galica është gjithë shka për, nuk di me ta shpjegu me fjallë. Unë si 13 vjeçar e du vendin tem shumë. Se di se në përshfar për julla shka kalu vendja. Si pas këtyne gjmigje se bagjysht,
më kanë tregu, edhe pej vëzhlim ka mi dorë venin tem, që me thonë, si dojnë anë, si sytë e bolë. Si sytë e bollit. Realisht, sot e shohim shumë zbraz pak Galicën. Këta rinia, ndoshta moshatorët të jo, po ndoshta të rrit, atë shkon menja me zhvillu Galicën, apo ndoshta me një tardhë më tafërt me shku pak jashtë masa ne marrë me investu. Qysh është e këtë pjesë? Unë këtë pjesë është mi zhvillu Galicën, edhe me nejtë këtu edhe mi bo një fshat këtë më të madhë, mi zhvillu që më të thotim, edhe nuk e këmë nërmend mi qu Galicën. Për shembull, du mi po Galicën si një qytet, që me thonë si dë fshatrat mëdhaja, se Galica është edhe një fshat në zonë, që shtë në, se kemi kontribu për atë dhe, ato nuk e vënë dyshim, sa ka që nevoja dhe prap jemi të gatshëm me këta mashkull që jemi, ti dolim zëta dhe, ti përgjigjëm pushkë është armikut. Au, fjallë të mdoja. Qa të regon gjyshi ose babi për Galicën, që e ngën me shumë vëmendje, Ultjan? Unë e kam qenë me më tregu për dëshmurët, për si shëmë vrajë që kanë për. Dëshmurët tënë, 13-14 gjësej, 5 për familjes Alilit, për familjes ta. Ata jenë vrajë në Qyqavicë, në vendin Laza. Për ata nuk kemi publiku asë një fëtë, jenë kanë të masakru të mërësisht. Asë nuk i kanë lënë familjarët mi po, asë kur gjo. E për ata kemi dosh mi zborë disa gjana, mi qitë dikun, mi gjëvë dikush, që edhe të venit mirë, edhe në konë gjemë mirë gjemë zëtë. Ata jenë vra, edhe sët për dalin shumë ekspozitat pa vërteta, që pikrisht para 2-3 dite sa kemë, po del pi hub gjakun e dëshmore. 3 dëshmore ma pak që në konë Galicë që kanë qitë vetëm 19. Unë nuk mëjmë i ditë që mundet mi bo një njeri këtë sen. Me shkelin bi gjakun e herojve, gjakun që na kanë pru lirin, nuk është ramujt kërë për jetë mi bo këtë. Qysh kure pen, loj, me nështa edhe, qysh ke reagimi jëtë edhe pse je i ri në fakt, Ultjan? Po. So mujtë me e kuptu që ka saksisht ka dash me thonë ato, për që ka këshyr me i mohu viktimat. Ti për shembull përdu që 5 janë vetëm në familjen tonë, me mohu njerëzit që halo kanë dhimbje, edhe ty po të shë që je emocionum edhe pse je shumë i ri, realisht, qysh e pe ekspozitin? Unë e kom pasu si me dosh mi përqa Drënicën. Drënicën e po marrë Kosovën, ku kanë qenë masakrën. Unë nuk mëna, unë të thashë edhe parë nuk kisha mund mi bo këto kërë, ma mirë më varësh për gjallë se mi bo atë sen. Dishysh, hajde, pi hup njo, për shemë, po asë njo nuk bë mi hup, po njo pi hup 3. Ata familje kanë dhimbëtën, edhe nuk shuhet, nuk hum leta e dhimbët. Se kanë qenë djemë zëtë, tonë kanë qenë djemë zëtë. Qysh njës që i takon fshatit të Azem Galicës? Shumë krenar, shumë. Edhe për këtë pjesë, ku më full shumë edhe me këta të ofërmit tim, se nuk du mi qu këtë vend, e du këtë vend me gjithë zemë. Galica është një fshat që nuk mund mi përshkru me fjallë. është fshat që nuk na ka po sherën kërkosh, që me thonë. Nuk i kena ngucë kërkën. Po foli për familjen tem. Nuk i kena ngacmu kërkën, pasha. Nuk jena ata që e kena ngucë dikën. Po. Do të thonë probleme me vetë ju s'keni jo, kur hiç. Që në ne jem shqiptar, në ne jem Drenicës edhe nuk e dën tradita. Po këtë thojnë dikush, a kjo Drenicak. Tritet zemra pak. Po pse e kena që to? Se nga, mu ka radhe me nejtë shumë me pleq, se ne për Livanë, për sene, edhe kum nejtë në për rëvdash. Ku duke të një këta mështë me të fëllë, di qysh vjen një farë frimzim, mi darë zvenit të, qysh kanë kalu këta në për këtë e vjetra, qysh kanë shku edhe. Pse, qa kemë nga tri që si bojna? Në kushtet ma të mira. Hajtë, pse kalëzëm, qa kemë nga tri që se dojna? Nuk e di, nga ka i një farë natin veti. Kur kam pas në frati, asë një shka pas problem. Në shku, kur kam pas problem, kur kam pas nga tresa, pleq të një shku, nashta edhe me dit ka nejt ato për mi pajtu ato. Jena shqiptar, jena vlazën me thonë. S'na ka hije. Nuk na ka hije përveç. Që më na mor lakmi dikush piqojnë mirë, jena vlazën, jena shqiptar, po na ka i një farë natin vetë. Qysh tregojnë këta me gjallarë të babgjysh jenë, kur ka qenë nga këtër koja me vjetër, për shembull ka ardhur dikush ti ka lyp të fare bërç atë. Punë të hëllë kanë pas gjithkush atë. Ti ka lyp dikush, nuk e pas për veti, je shku në katën tjetër, je shku dikun tjetër, i ke marrë ja ke jap. Po tash na ka i një natë ty be vllai, ki nuk t'i jap. Në tranove krejt, do më thonë. Përveç që i din, qërë ti jetëfsh edhe sa bacinazi, po edhe ma shumë. Për një me rini si kur te Ultjan i vynë këti vendi. Jo për diçka, po të paktën
Me u mënu që mi ashtri dorën, se të ke funit jena vlazni, vlazni, jena vlazni gjithë. Kallëzëm, vishë dhe diçka, shkolla që është shku, se kur e din edhe kanunin, e me bomës me shku edhe shkolla, ku për ty? Mirë, Cënë klasë jeshi tash? Tetën. Mirë është njerë, mirë për veç. Ku të rritë, po më nej, tash je rritë me trobëll, ti je zgodhën, tash mos të pim me pip najkush. Qa e kin plan për të ardhmen, me studiu? Val, ti edhe nuk e kuptoj, sa fola me ty, nuk më temi kuptoj. Ja, po më i me kuptu, Ti veç ushtari fizikës. Po. I në nuk ka tjetër. Po vet. Po. Unë po du mi që një amanet dëshmurën në manal, se me kanë dosh të atë dhejë, mi mbroj të atë dhejë. Mi që amanetin e tyne sa ma lartë. Se ata kanë dosh që atë dhejë tyne me konë i dit i lije, me konë i pavarësu, me konë i lije, që brezat... Ata ja kanë arrit vish me konë ja ditë edhe na. Po, ashtu po. Edhe sot po gjykojnë shumë sene në hokë, edhe para mas kamerë tashune, se po gjykojnë shumë sene në hokë, se për shembull Luçekaja. Aja po gjykojnë lufta me postër që u bënë herë. Tash unë muna me thonë që familja emi ka 7-8 ushtarë, 5 për ty në dhromë për terrorizma. Nuk muna mi di që muna të mi thonë dikush atë se. Edhe i presë më faqe borë, sa ma shpejt. A mu i me të përqaf, para se me të përqaf, i 50 emision që kjo është një intervista ma e mirë që e kom pa me një djallë 3. Faleminderit Pasha zotën, t'lum t'y goja, edhe për krejt rinin, me disgalicës se kom taku e unë, ne i shola jena shok për ton jetën, se me dit me fol që ka të shumë edhe me dit për historinë e këtij vendit është një diçka që edhe të bën me kojt, po janë lotgëzimi. Faleminderit Oltjen. Faleminderit se për juve, edhe njerë të thash, gjithmonë. me na vizitua edhe të hera tjera. E shola, tani ti me fëmijët e tu këtu, vish të lëzu. Po, veç shtëpia këtu. Nga kjo intervjit që ma ka knot zemrën, pjole me pak pomi nga një pjesë tjetër e Galicës, në Drenicë, po i them, shimi vetëm pas pak. Janë disa prej atyre emisioneve që kur të bëj planin për me përfundu edhe për me dalë prej fshatit, ndjena qatë si kur në shpitem, edhe pse ndihem në përkrejt Kosovën ku do që shkoj, nga mikpritja, nga kultura e njerëzve, nga edukata e tyre, pa marrë parasysh jo vetëm në Drenicë ose në përgjitha trojet e Kosovës ku do që realizoj emisione, dalë si kur me pas qëndru në për shtëpinë time. Galica ma dha këtë ndjesi. Jo që takova shumë njerëz që më falen para kamere, jo që takova shumë njerëz që ndoshta historinë e këtij vendbanimit të vjetër e di në detaje. Baci Nazif edhe Oltioni janë shembulli i 2 gjeneratave të njerëzillëkut të mirë që vinë nga ky vendbanim, pra nga Galica. Me gjitha problemet që i ka, me gjitha dhimbjen e luftës që mund ta ketë një vendbanim, ai shpirti për dashninë e atdhejut është gjithçka, edhe është ajo që unë e paraqes përmes emisionit tim. Unë uroj që të rinjët e Kosovës të jenë sikur Oltioni e ata të cilët e urojmë që këta të ri të shkojnë deri në moshën e Bacit Nazif dhe jo vetëm e që dalin faqebardh nga kjo botë, sepse janë shembujt më të mirë të njerëzve që mund ta përfaqësojnë një fshat, një vendbanim, një qytet ose edhe një Kosovë. Oltioni na tha shumë mirë në fakt, që ne jemi vëllezër dhe duhet të jemi të bashkuar. Dhe është mesazhi më i bukur që e kam marrë ndoshta përgjatë 50 emisioneve për atë kohë sa unë xhiroj pra brenda votrës tonë. E takuam edhe jetonin e i cili është fermer, realisht që i ka 20 frymë të lëvëve e që ministria nuk ka lëshuar ende fonde për t'ja financuar ati që ta ndërtoj një shtallë më të duhur për lopët që ai i mban. Uroj që mos ketë dallime të tilla për fermerët kur dikush realisht
punon dhe mundohet që me mbajt familjen për edhe me bon një biznes, po ashtu që i shërben edhe këtij vendi, për edhe vetë vetës, uroj që me u financu, me u përkra punëtori. Shkurt edhe shqip, me u përkra punëtori. Banor të gjithë ju që nuk jetoni më në Galicë, uroj që një ditë ka me ardhur një shkas që keni me u kthy edhe me a kthy jetën këtij vendi. Trojeve të Azem Galicës e të shumë burrave që dhanë gjithë shka për këtë vend, edhe ja lanë si shenjë të mirë që Galica me u përmend gjithmonë. Uroj që ky vend, si shta, po e citoj edhe një herë tjetër Oltionin, që të bëhet një qytet. Ka dëshirë me u bo, e uroj me u bo, po i përshëndes të gjithë mërgjimtarët e Galicës dhe të gjithë ata të cilët e kanë periardhjen nga Galica. Faleminderit për mikpritjen, nuk ka se si ta mbyll emisionin në mënyrën më të mirë të bukur, kur e shoh këtë prapavi, mbrapa meje këtu livalla, këtu toka bojcore, që uroj keni me u punu, keni me i punu edhe me nxjerr bukën e gojës, por edhe bukën për gjithë popullin. Faleminderit edhe juve shikues, më falni nëse u zgota, po kam emocione të bukura janë këtu që arri me i paraqit përmes emisionit që e kam kriju vetë. Faleminderit për vëmendjen, e shihemi të premtën e ardhshme me pamjet e dinit, e unë si falës e uroj që po ju pëlqejmë. Miru pafshim, e uroj që Galica, sikur Galica, me shërby që me u dash sa më shumë vendi jonë, Kosova, e cila është e lirë nga njerëz të cilët dhanë gjithçka që ne ta jetojmë në këtë ditë. Miru pafshim.